Të nderuar deputet, hapi punë Kosovë në kryetaret e kuvendit zonja Nagavci dhe mua që të drejtojmë këtë seancë. Me që zonja Nagavci s'ka pranuar drejtoj seancën, atëherë këtë seancë do ta drejtoj unë, me ndimin e nënkryetarëve tjerë. Faleminderit, ky është autorizimi. Para se të vazhdojmë sipas rendit të ditës, fjalën e ka kërkuar shefi grupit parlamentar të LDK-s, zoti Arben Gashi. Urdhër Arben. Faleminderit, i nderuar kryesuesi i seancës. Në shenjë respekti për dy minatorët që humbën jetën dje, ftoj deputetët që të mbajmë një minutë heshtje. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë do të vazhdojmë sipas rendit të ditës, është vetëm një pikë e rendit të ditës në këtë seancë të jashtëzakonshme, zgjedhja e Qeverisë së Republikës së Kosovës. Të nderuar kolegë, Presidenti i Republikës së Kosovës, në pajtim me nenin 95 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, ja ka propozuar kuvendit kandidatin për kryeministër të Republikës së Kosovës, zotin Abdullah Hoti. Unë spari sipas rendit ftoj kandidatin e nominuar për kryeministër të Republikës së Kosovës, zotin Abdullah Hoti, që para deputetëve të kuvendit të Republikës të paraqet përbërjen e kabinetit qeveritar dhe ekstraktin e programit qeveritar. Urdhëroni zoti Hoti, e keni fjalën. Ju njoftoj që kandidati nominuar për kryeministër nuk ka kufizim kohor për të paraqitur ekspozen e tij. Faleminderit shumë, i nderuar nënkryetari i kuvendit, të nderuar deputet, të nderuar media, musafir, të nderuar qytetar të Republikës Kosovës që po ndiqni nga shtëpitë e juaja këtë seancë për votimin e Qeverisë së re. Gjatë këtyre 3 muajve, ne kemi ndarë fatin e gjithë botës në përballje me pandeminë e shkaktuar nga COVID-19. Prandaj dëshiroj të filloj fjalën time me një falënderim të veçantë për stafin mjekësor, për angazhimin e jashtëzakonshëm në përballje me këtë pandemi vdekjeprurse. Dëshiroj me këtë rast të falenderoj zyrtarët policor, zyrtarët e nivelit qendror dhe komunal, bizneset private, ndërmarrjet publike dhe shumë të tjerë që kanë bërë të pamundurën që sistemi ynë shoqëror të mbetet në këmbë dhe i patrembur. Me këtë rast u shpreh ngushëllime familjeve të viktimave të kësaj pandemie dhe lutem që të prekurit të shërohen sa më parë. Ishin këto kohë vështira dhe duket se do të zgjasin që po testojnë qëndrueshmërinë tonë institucionale, por edhe moralin kolektiv për të përballur me një fatkeqësi natyrore të përmasave globale. Të nderuar deputet, më lejoni në fillim të shpreh respektin për besimin e dhënë nga partitë e këtij koalicioni për të formuar qeverinë e Republikës së Kosovës. Ky besim ishte një akt i guximshëm i vedijes së lartë politike, prandaj ndjej përgjegjësi ndaj deputetëve të këtij koalicioni dhe ndaj gjithë juve si përfaqësues të popullit të Kosovës. Në veçanti, ndjej përgjegjësi ndaj qytetarëve të Kosovës dhe ndaj Kushtetutës së Kosovës për detyrat urgjente që na presin. Kosova sot ende përballet me armikun e padukshëm, i cili po vazhdon të prek familjet tona dhe në veçanti ata që janë më të brisht për nga shëndeti, si prindrit dhe të moshuarit tanë, por dhe të rit me shëndet më të ndjeshëm.
Por për te shëndetit, ky virus ka prekur ekonominë tonë dhe po i dobëson fuqitë tona për të përballur me të. Këto ditë i gjithë sistemi jonë shëndetësor, por edhe ekonomik e shoqëror, është vënë në provë. Është vënë në provë edhe besimi që kemi në vlerat tona si solidariteti, sakrifica e dashuria për njëri tjetrin. Por me dashuri tjerëve që janë qëruar lirit jonë vendosin e shtandeve të vetestimit në publik, me cilat do të uli presionin ndaj sistemit tonë shëndetësor. Kjo qasje mundëson që lehtë dhe shpejt të bëhen testime për grupet e rrezikuara, për persona qërore mbikëqyrjes për analizën e dhënave në kohë reale dhe prezantimin e tyre zyrës e kryeministrit dhe ministrit shëndetësisë në baza të rregullta dhe pastaj nga qeveria te kuvendi, organizatat shëndetësore, ndërkombëtare dhe publiku. Nën 3. Të forcohen kapacitetet regionale të mbikëqyrjes epidemiologjike përmes qendrave të monitorimit periferik, me shpërndarje në të gjithë territorin, duke përfshirë zhvillimin e sistemit të inteligjencës epidemike, që zbulojnë herët çdo shenjë të shpërthimit të epidemive. Në këtë drejtim, duhet konsideruar zbatimin e aplikacioneve telefonike që paralajmërojnë qytetarët për rrezikun nga kontakti me një person pozitiv me COVID-19, mas kjo e këshilluar nga udhëzuesi i Komisionit Evropian. Nën 4. Të forcohet rrjedhëzimi i strukturave operative dhe profesionistëve që përbëjnë linjën e parë të kontaktit dhe takimit dhe të mbrojtjes me COVID-19, duke promovuar integrimin e rrjetit të institucioneve shëndetësore që merren me sëmundje infektive me ato të mjekësisë primare dhe sekondare. Nën 5. Të sigurohet mandati ligjor për të ndërmarrë masa fleksibile në kohën e duhur në përgjigje të shenjave të kthimit të virusit, duke përfshirë format e izolimit shoqëror, menaxhimi të infektuarve dhe kontakteve dhe forcimin e strukturave specifike të kujdesit shëndetësor. Edhe në 6 të ndërtohet një strategji e komunikimit publik së bashku me mediat për të shmangur edhe dëmet nga alarmimi e eksagjeruar, por edhe dëmet që vijnë nga nënvlerësimi i rrezikut. Këto, të nderuar deputet, janë 6 masat e planit për përballje afatgjate me këtë pandemi. Një projekt i tillë ambicioz i monitorimit dhe reagimit të shpejtë ndaj rrezikut të kthimit të infeksionit, i bazuar në dhëna dhe analiza korale, paraqet një investim të konsiderueshëm të personelit dhe infrastrukturës shëndetësore. Një projekt i tillë kërkon përcaktim të hollësishëm të kornizës rregullative, brenda të cilës kjo strukturë do të funksionojë në harmoni dhe sinergji me subjektet të përkatëse politike, administrative, shëndetësore dhe shkencore, në të dy nivelet, qendror dhe lokal. Sa i përket prioritetit të dy që është rimëkëmbja ekonomike, të nderuar deputet, qeveria e re do të ketë një program të veçantë për rimëkëmbje ekonomike, pasi përveç ndikimin në shëndetin publik dhe në jetën e qytetarëve, COVID-19 do të shkaktojë një shok ekonomik, duke ndikuar negativisht në prodhim, në punësim, në të ardhura dhe në eksporte, dhe kjo vetëm si një valë e parë. Ndikimin e plot ne do ta ndjejmë në pjesën e dytë të këtij viti dhe me 2021 kur shfaqen efektet multiplikuese përmes rënies së investimeve dhe remitancave. Masat për rimëkëmbje ekonomike do të bazohen në një analizë ndikimit ekonomik të COVID-19. Këto masa do të përmblidhen kuadrët e programit për rimëkëmbje ekonomike pas pandemisë COVID-19, i cili program do të mobilizoj së paku 1.2 miliard euro gjatë vitit 2020 dhe 2021, që do të futen në ekonomi. Me njerë do të themelohet fondi për rimëkëmbje ekonomike, ku do të grumbullohen mjetet për rimëkëmbje ekonomike. Ndikimi ekonomik i kësaj pandemie mund të jetë i pa precedent, sepse në të njëjtën kohë kemi kolapsim të ofertës agregate dhe reduktim signifikant të kërkesës agregate, pasi shumë firma janë mbyllur me vendime administrative apo si rezultat i shkëputjes së zinxhirit ofertues dhe prodhues, si dhe kufizimit të lëvizjes së njerëzve dhe të punëtorëve. Prandaj do të ndërmerren masa që të normalizohet funksionimi i bizneseve, por duke respektuar udhëzimet shëndetësore që të parandalohet përhapja e virusit. Krahas kësaj, do të ofrohet mbështetje menjëhershme financiare për biznese për të përballuar kostot e mbijetesës gjatë kësaj periudhe. Ndërkaq masat afatgjate do të sigurojnë rimëkëmbje ekonomike në pjesën e dytë të këtij viti dhe me 2021.
Ne vlerësojmë se duke i mobilizuar gjitha burimet e financimit për biznese dhe duke i kanalizuar aty ku ka nevojë dhe ku efekti është maksimal, do të krijojmë një momentum të ri ekonomik, që do të vendos ekonominë e Kosovës në një trajektore më të lartë të rritjes afatgjate, me punësi më të lartë dhe më cilësor. Këto masa për rimekëmbje ekonomike do të realizohen në bashkëpunim të gjerë me asociacionet e biznesit, si në dizajnimin e masave, ashtu në zbatimin e tyre, duke marrë parasysh specifikat e sektorëve, me komunat në veçanti në fushën e bujqësisë për t'i prekur regionet që janë më të ndikuara, me bankën qendrore për të siguru qëndrueshmërinë e sektorit financiar, për të rritur potencialin kreditor dhe për të diversifikuar riskun nga kreditdhënia, me institucione ndërkombëtare si FMN, Bankë Botërore, Komisioni Evropian, si dhe organizatat e tjera që operojnë në Kosovë, siç është UNDP, USAID, GIZ dhe të tjera, për të krijuar sinergjinë e nevojshme në mënyrë që të mobilizohen sa më parë gjitha fondet. Me zyrën e Bashkimit Evropian Kosovë, me shoqërinë civile dhe media si partner të rëndësishëm në ofrimin e ekspertizës së nevojshme dhe informimin e qytetarëve. Të nderuar deputet, programi për rimekëmbje ekonomike do të përfshijë në një lehtësimin e çastjes në kredi për ndërmarrjet private për të financuar projekte investive dhe vazhdimin e operimit. Në dy, lehtësimin e barrës tatimore për biznese për të përmirësuar likuiditetin e tyre afatshkurtër, përmes shtyrjes së pagesës së tatimeve, përmes mbulimit të 5% të kontributit pensional që biznesi paguon për punëtor, përmes pushimeve tatimore, përmes lirimeve për parapagimin e obligimeve tatimore dhe një sër masash të tjera. Në 3, masat janë masat për mbështetjen e punësimit, siç janë subvencionimi i pagës për punëtor në biznese që preken nga pandemia, subvencionimi i pagës për punëtor të ri që bizneset marrin në punë dhe për krahje profesionale për bizneset për të përshtatur, për të funksionuar në kushtet e pandemisë, siç është të zonë puna nga shtëpia, puna online, transformimi digital dhe çështjet e tjera. Masa e 4 është në bujqësi, ku parashikojmë 2 fishim të buxhetit për bujqësi, bazuar në programin për zhvillim bujqësor, rritje të qëndrueshme dhe të ndjeshme të subvencionimit për hektar dhe për kokë të aktive, mbështetje për shitje të produkteve bujqësore, zhvillimin e tregjeve lokale, subvencionim të normave të interesit për kreditë bujqësore e kështu me radhë. Masa e 5 është për stimulim të kërkesës agregate. Këtu planifikojmë kthimin e 1% të mjeteve të kursyera të trustit pensional për kontribut paguesit, bazuar në nevojat e tyre, e cila mundësi mund të shfrytëzohet për një periudhë 3 mujore, të cilën shteti e mbulon brenda disa viteve. Edhe tjetra, mbështetje për zgjatjen e grace periudhës për blerjet banesave dhe shtëpive bazuar në kriteret të ardhurave që do të nxit funksionimin e sektorit të ndërtimtarisë. Masa 6 lidhet me ndërmarrjet publike, ku kemi para pa mbështetje tyre për të mbuluar kostot minimale të operimit dhe mbështetje për të financuar projekte afatgjata në infrastrukturë, në ujërat zezë, në furnizim e ujë edhe në sektorë të tjerë. Masa 7 është rishikimi i buxhetit, i cili do të vijë më njëherë këtu në Kuvend. Në këtë rishikim do të identifikojmë hendekun tatimor, do të identifikojmë kursimet e nevojshme për të quajtur për rimekëmbje ekonomike, do të bëjmë rishpërndarjen e shpenzimeve sipas prioriteteve, do të pezullojmë përkohësisht për 3 vite rregullën e deficitit buxhetor për 2%, edhe do të rrisim kufirin e borxhit publik nga 40 në 50% të bruto produktit të brendshëm. Në 8 janë masat mbështetëse për ekonominë nga sektori financiar, ku do të punojmë ngushtë me Bankën Qendrore për të mbështetur gjitha këto politika. Dhe masa e 9 është mobilizimi i fondeve prej SPAKU 1.2 miliard euro për mbështetje ekonomike për 2020 dhe 2021, ku hyn rreth 180 milion euro kursime nga buxheti, me rastin e rishikimit të buxhetit, kredia nga Fondi Monetar prej 51.6 milion euro, rreth 100 milion euro nga Komisioni Evropian, janë rreth 120 milion nga Banka Botërore, rreth 60 milion nga privatizimi, rreth 100 milion nga emitimi i letrave me vlerë, 300 milion kredi ndërkombëtar për financim të projekte kryesisht ndërmarrjet publike.
kemi parapar rreth 100 milion euro garancione kreditore për projekte investive prodhuese në sektorin privat, bazuar në kriteri ligjore, dhe rreth 170 milion euro kthime të kursimeve pensionale për kontribut paguesit. Të nderuar deputet, të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës, në ndërkohë që merremi me pasojat e pandemisë dhe rimëkëmbjen ekonomike, do të zbatoj një program qeverisës që siguron forcim të shtetit dhe zhvillim ekonomik afatgjat, arsim dhe shëndetësi cilësore, mbrojtje dhe siguri. E para pra është qeverisja, reforma institucionale dhe kohezioni shoqëror që duhet ndërtojmë. Qeveria re përmes ligjit për qeverinë dhe ligjeve përcjellëse do të ndërtojë një administratë optimale, do të eliminohen strukturat e panevojshme përmes rishikimit funksional të institucioneve, agjensive dhe organeve të tjera. Qeveria re garanton se menaxhimi i agjensive dhe ndërmarrjeve publike do të përzidhet, pra menaxhimenti këtyre agjensive dhe ndërmarrjeve do të përzidhet me përfshirjen e partnerëve ndërkombëtar. Do të punohet në ngushtë me komunat në koordinimin e reformës institucionale dhe legislative, në veçanti në përgatitjen e buxhetit vjetor, planeve investive, subvencione në bujqësi dhe masat e tjera për rimëkëmbje ekonomike. Qeveria e re do të angazhohet për partneritet substancial me shoqërinë civile, media dhe palët e tjera me interes. Theks i veçantë do të vihet në avancimin e lirisë së shprehjes dhe lirisë së medjeve, duke ofruar qasje dhe mbrojtje institucionale ligjore për mediat. Në kuadër të kompetencave kushtetuese dhe ligjore, qeveria do të ketë prioritet luftimin e korrupsionit, përfshirë mbështetjen e institucioneve kompetente kundër kësaj dukurie negative. Do të ndërmerret iniciativa për ndryshimin e legjislacionit të zgjedhjeve për të avancuar standardet dhe përmirësuar administrimin e procesit të zgjedhor. Qeveria do të jetë e përkushtuar në respektimin e drejtave civile, politike, ekonomike dhe sociale pa dallim, me fokus në fuqizimin e rolit e femrave në vendimarrje, të drejtës së pronës dhe avancimin e saj ekonomik dhe arsimor. Qeveria do të angazhohet në zbardhjen e rasteve të personave të zhdukur në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar. Do të intensifikohet puna e institucioneve kompetente, sigurimin e informatave për lokacionet e reja, apo për mbylljen e rasteve të hapura, si dhe trajtimi sa më parë i mbetjeve mortore. Qeveria do të trajtojë me prioritet viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës. Në fushën e rendit dhe ligjit, qeveria do të angazhohet që të rrisë besueshmërinë e qytetarëve në institucionet e vendit. Qeveria do të angazhohet për një sistem të drejtësisë mbi parimet kushtetuese, duke respektuar parimin e ndarjes së pushteteve dhe kontrollin e balancat në mes të tyre, që siguron një gjyqësor të pavarur, të drejtë dhe të paanshëm, që respekton hierarkinë e normave juridike. Qeveria jon do të transformojë sistemin e drejtësisë dhe të sigurisë, përfshirë këtu edhe zbatimin e vettingut në përputhje me standardet evropiane dhe në bashkëpunim me BE dhe SHBA. Për qeverinë e re, fuqizimi i policisë së Kosovës përmes rritjes së buxhetit, kapaciteteve njerëzore dhe investimeve kapitale do të jetë prioritet. Policisë do të krijojmë kushtet e dinjitetshëm për punë, përfshirë sigurimin e shëndetit dhe të jetës. Do të fillojmë përgatitjet për shërbimin obligativ ushtarak në përputhje me praktike dhe standarde më të mira të vendeve anëtare të NATO-s, sepse jemi të bindur se kjo do të ndihmojë buxhetore aplikatore me prej 40 orë pune në javë. Tek buxheti, të gjithë jemi të vetëdijshëm se pandemia ka ndryshuar gjitha parashikimet buxhetore. Prandaj urgjentisht do të bëjmë rishikimin e buxhetit për këtë vit, ku do të sigurojmë që një pjesë e mirë e këtyre mjeteve nga kursimet të shkojë për rimëkëmbje ekonomike. Tek ekonomia, zhvillimi ekonomik dhe bujqësia, qeveria e re do të promovojë konkurrencën e lirë, jo përmes një procesi revolucionar, por duke promovuar masa ligjore e administrative që promovojnë konkurrencën si mjetin themelor të zhvillimit dhe prosperitetit. Në këtë drejtim, Kosova e ka të domosdoshme përgatitjen e një orientimi të qartë strategjik afatgjat zhvillimit, ku vendosën prioritetet dhe kornizat për nxitje janë këto: biznes për rritjen e prodhimit dhe punësimit, fuqisë punëtore në zinxhirin prodhues, përpunues dhe shërbys. Qeveria e re do të mbështesë prodhimtarinë primare, si dhe rrugëtien, përpunimin dhe tregtimin e produkteve bujqësore. Shpërndarja e granteve në bujqësi dhe subvencioneve do të riorganizohet bazuar në kritere të qarta dhe në transparencë të plotë.
do të investohet në ndjeshëm sistemin e ujitjes së tokave bujqësore, duke lehtësuar edhe qasin fonde për bujq. Në fushën e ambientit dhe të energjetikës, prioriteti veçantë i qeverisë tonë do të jetë ruajtja e pyjeve dhe burimeve ujore. Prandaj do të rishikohet legislacioni për kac, Ska problem. Po vazhdoj atëherë, kërkoj mirë kuptimin e juaj. Do të intensifikohet puna në projektet për trajtimin e ujrave të zeza, do të investohet në menaxhimin e mbeturinave në mënyrë që të mos kemi deponi të hapura që rrezikojnë jetën e qytetarëve. Për qeverinë e re, pavarësia energjetike është çështje e sigurisë kombëtare dhe qëndrueshmërisë ekonomike. Në këtë drejtim, do të punojmë në dekomisionimin e Kosovës A, revitalizimin e Kosovës B dhe ndërtimin e kapasiteteve të reja energjetike me çmime të përballueshme për qytetarët e vendit. Do të angazhohemi që sistemi energjetik i Kosovës të funksionojë integruar në gjithë vendin, përputhje me legislacionin e Republikës Kosovës dhe marrëveshjet e arritura. Orientimi jonë strategjik është ndërtimi i një sistemi energjetik që është komplementar me atë të Shqipërisë. Do të angazhohemi në investimet në energji të ripërtërishme dhe do të punojmë në projektin për qasin në gazsjellsin TAP. Do të punohet në zgjerimin e rrjetet të ngrohjes qendrore dhe ndërtimin e kapasiteteve të reja në disa qendra. Kjo do të ofrojë kushte më të mira jetese për banorët në qendrat kryesore urbane dhe do të kontribuojë në uljen e kërkesës për energji elektrike. Do të hartojë një program nacional për furnizim me ujë të pijshëm, me prioritet në komunat ku furnizimi me ujë është i pamjaftueshëm, por me synim që brenda mandatit qeverisës i gjithë vendit të furnizohet me ujë të pijshëm. Në fushën e kulturë dhe sportit, në përputhje me mundësitë buxhetore, do të fillojmë investimet për ndërtimin e kapasiteteve infrastrukturore të kulturës. Zhvillimi i kulturës do të marrë parasysh parimet evropiane që synojnë ruajtjen dhe kultivimin e trashëgimisë të përbashkët kulturore. Agenda kulturore do bazohet në respektimin e diversitetit kulturor dhe shfrytëzimin e këtij sektori në thellimin e raporteve ndërkombëtare. Sporti do të jetë prioritet jo vetëm si formë promovime të imazhit të vendit jashtë, por edhe si veprimtari nga cila burojnë kaq shumë talente në Kosovë. Në këtë drejtim do të fillojmë investimin në ndërtimin e stadiumeve dhe infrastrukturës tjetër sportive sipas standardeve ndërkombëtare në rajonet e Kosovës. Në fushën e arsimit dhe të shkencës, do të angazhohemi për një sistem modern të arsimit që është gjithëpërfshirës, cilësor, autonom, i integruar publik dhe privat, që ofron qytetarëve qasje në të mësuarit gjatë gjithë jetës në përputhje me nevojat e tregut të punës. Infrastruktura arsimore do të modernizohet dhe riorganizohet për shfrytëzim më efikas. Fokusi do të jetë në infrastrukturën e cilësisë në arsim, si në kabinete, sallat edukatës fizike, laboratore, punëtori, biblioteka shkollore dhe infrastrukturë tjetër përcjellëse. Edukimi i hershëm është parakusht për zhvillimin e fëmijëve. Prandaj, do të punohet në zgjerimin e rrjetet të institucioneve të edukimit parafillor në çdo komunë. Për këtë qëllim, do të hapen klasa parafillore në gjitha shkollat e Kosovës. Për mosha 2 deri në 4 vjeç, qeveria do të investojë në hapjen e institucioneve të reja parashkollore dhe të krijojë partneritete publike dhe private. Shkollat do të kthehen në qendër për zhvillimin e komunitetit, duke përkrahur punën e aktivave profesional dhe shërbime profesionale si pedagog, psikolog, punëtor social, këshilltar për karrierë. Pastaj duke fuqizuar koordinatorët e cilësisë, duke stimuluar kujdestarët e klasave dhe duke përkrahur mësimdhënësit e përkushtuar. Drejtorët e shkollave do të kenë kontratë të përhershme. Performanca e tyre do të matet nga suksesi i nxënësve dhe nga suksesi i shkollës. Në shkollat fillore do të nisë zbatimi selektiv i mësimit gjithditor, duke i përgatitur fëmijët me programe moderne në klube teknike, artistike, shkencore dhe sportive. Shkollat kështu do të shndrohen në qendra për aktivitete komunitare e rinore. Arsimi dhe aftësimi profesional do të shndrohen në barcin e kryesor të punësimit të të rinjve. Në klasën e 10 dhe 11, nxënësit do të angazhohen në mësim në klasë dhe në punë praktike në ndërmarrje. Në klasën e 12
do të krijon të gjitha parakushtet për punësimin e nxënësve. Ministria e Arsimit do të krijojë qendra për punë dhe ndërmarrësi në kuadër të shkollave profesionale dhe qendrave të kompetencës. Shkollat profesionale do të marrin mbështetje financiare dhe profesionale për të plotësuar nevojat e tregut të punës. Në për gjitha qendrat e mëdha të Kosovës, shkollat e mesme do zhvendosen kampuset përbashkëta shkollore, përderisa hapësirat shkollore në qendrat urbane do të lirohen për shkollat nëntëvjeçare. Nëpërmjet kësaj mase do të reduktohet numri i nxënësve në klasë dhe rrjedhimisht do të ngrihet cilësia në arsim. Qeveria do të ndërmarrë veprimet e nevojshme për të siguruar gjithëpërfshirje në arsim për komunitetet jo shumicë. Do të punohet ngushtë me gjitha komunitetet për integrimin e tyre në sistemin arsimor të rregullt, përfshirë masat për parandalimin e braktisjes së arsimit. Do të punohet në profilizimin e universiteteve publike që janë të vendosura në regione në një afat 3 vjeçar, duke parandaluar ofrimin e programeve të njëjta. Përveç kësaj, do të inkurajohen studentët për të drejtuar në programe të shkencave të aplikuara me punësueshmëri të lartë. Do të fuqizohet Këshilli Kombëtar i Shkencës, do të miratohet Programi Nacional i Shkencës, do të krijohet Fondi për Ekselencë dhe Ulëmtime shkencore, si dhe Fondi i Përsosmërisë. Reformat arsimore do të mundsojnë integrimin më të mirë të nxënësit dhe studentëve me nevoja të veçanta, grupeve të pafavorizuara, komuniteteve, femrave dhe fëmijëve nga familjet në gjendje më të vështirë ekonomike. Në fushën e shëndetësisë, situata e krijuar në vend për shkak të pandemisë na imponon një qasje shumë të kujdesshme ndaj këtij sektori. Do të punojmë ndërtimin e një sistemi shëndetësor që është efikas, i mbështetur në resurse të qëndrueshme njerëzore dhe financiare. Reforma në sistemin shëndetësor do të ketë në qendër ngritjen e efikasitetit të institucioneve shëndetësore në gjitha nivelet, pastaj përmirësimin e infrastrukturës, funksionalizimin e sigurimeve shëndetësore, shfrytëzimin optimal të resurseve e kështu me radhë. Qendra klinike universitare e Kosovës do të decentralizohet, duke rritur autorizimet që kanë klinikat dhe duke krijuar institute të reja brenda kësaj qendre. Do të funksionalizohet Spitali Podujevës dhe i Prishtinës për ofrimin e shërbimeve shëndetësore të nivelit sekondar, duke rritur gamën e këtyre shërbimeve dhe duke liruar çekukën për këtë çështje. Në politikën e jashtme, qeveria e jon e sheh miqësinë me SBA-n dhe integrimin bashkimin evropian si të pandashëm nga vetë ekzistenca e shtetit Kosovës, proces që promovon pozitën e Kosovës në aspektin geopolitik, shtetëror dhe ekonomik. Asnjëherë, më shumë se kohët e fundit, nuk ka qenë më nevojshme të theksohet se Republika e Kosovës ka orientim të qartë perëndimor në miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Britaninë e Madhe dhe me vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Ne nuk kemi dilema të llojit me Amerikën apo me dikë tjetër. Për ne, partneriteti me Shtetet e Bashkuara nuk ka alternativë. Prandaj ne do ta rikthejmë zotimin ton 30 vjeçar, që raportet tona me SBA-n janë raportet e një miqësie speciale dhe të përhershme. Raportet bilaterale me shtetet e BE-s, si dhe me Brukselin, qeveria e re do të ketë në thelb të angazhimit të saj. Do të punojmë shumë të bindim partnerët tanë evropian të lëvizin në drejtim të liberalizimit të vizave dhe integrimit të vendit tonë në familjen evropiane. Ne zotohemi për avancimin e agjendës së reformës evropiane në koordinim me BE-n. Në rrafshin ndërkombëtar, qëndrimi jon do të jetë në antarësim në organizata ndërkombëtare ku mbështetja e SBA-s është jetike dhe për t'i arritur gjitha këto synime, qeveria e Kosovës do të ndërtojë një strategji të qartë. Do ta fillojmë procesin e rishikimit funksional të shërbimit diplomatik dhe konsullor, duke vënë shërbim të vendit në aspektin politik, ekonomik, kulturor dhe akademik. Kapacitetet diplomatike do të përmirësohen me profesionistë dhe secila ambasadë do të ketë detyra specifike sektoriale për të promovuar në vendet përkatëse. Sa i përket dialogut me Serbinë, ne besojmë se dialogun mes të autoriteteve të Republikës Kosovës dhe Republikës së Serbisë për arritjen e marrëveshjes gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve mes të dy vendeve është interes jetik i Kosovës. Autoritetet e Republikës Kosovës do ta respektojnë në plotëni
Kushtetutën e Republikës Kosovës gjatë këtyre bisedimeve. Dialogu do të bazohet në objektiva të qarta që duhet arrihen nga kjo marrëveshje përfundimtare, pastaj çështje që duhet të dialogohen, si dhe raportimi dhe transparenca e nevojshme gjatë këtij procesi. Marrëveshja gjithëpërfshirëse në mes të Republikës Kosovës dhe Republikës së Serbisë do të bazohet në njohjen reciproke në mes të këtyre dy shteteve. Në këtë mënyrë do sigurohet stabilizimi afatgjatë i shtetit Kosovës, do të mundësohet antarësimi i Kosovës në OKB dhe do të garantohet proceset integruese në Aleancën Veriatlantike dhe në BE. Ky dialog kërkon një bashkërënditje të plotë në mes të institucioneve të vendit, sikurse edhe një unitet sa më të gjerë mundshëm politik në vend, ku roli i opozitës parlamentare është i pashmangshëm. Në dialog duhet të jemi të gjithë së bashku, sepse përfundimi i suksesshëm është interes i gjithë skenës politike dhe i gjithë qytetarëve të Kosovës. Së bashku duhet të jemi edhe në Kuvendin e Republikës Kosovës, ku do të bëhet ratifikimi i marrëveshjes. Kuvendi duhet të luajë rolin mbikëqyrës, duke angazhuar mekanizmat ekzistues parlamentar, apo duke krijuar mekanizma të rinj në përputhje me Kushtetutën për të mbikëqyrur këtë proces. Opozita duhet të ketë rol udhëheq në këta mekanizma parlamentare. Qeveria e vlerëson rolin e Bashkimit Evropian dhe të SBA-s në këtë proces si të pandashëm. Prandaj të dyja duhet të jenë plotësisht përfshira si në arritjen e marrëveshjes, ashtu edhe në garantimin e zbatimit të saj. Ruajtja dhe fuqizimi i partneritetit historik të Republikës Kosovës me SBA-n dhe me BE-n është i domosdoshëm për të rrumbullaksuar me sukses dialogun e Kosovës me Serbinë. Të nderuar deputet, marrja e përgjegjësisë për udhëheqjen e qeverisë sot, kur raportet tona strategjike me miq ndërkombëtar janë lënduar nga një politikë populiste, është teje sfiduese dhe kërkon përkushtim të madh. Fushata e pa precedent kundër administratës amerikane, me fyrje dhe linçime ndaj figurave kryesore të saj, si dhe përkraja për të nxitur perceptim anti-amerikan në vend, është dëmi më i madh që i ka ndodhur Kosovës në planin ndërkombëtar në këto 30 vite përpjekje për liri, pavarësi dhe demokraci. Kjo qasje duhet të marrë fund përgjithmonë. Përtej kësaj, ju siguroj se qeveria e re nuk do të lejoj vetveten të bëhet sponzore e sulmeve ndaj medjave dhe personaliteteve publike që kritikojnë qeverinë. Kritiken do ta respektojmë si korrektor të veprimeve tona. Nuk do të jemi qeveri që godet institucionet e pavarura, por do të jemi ndihmës në avancimin e pavarësisë së tyre funksionale dhe vendimarrëse. Askush nuk duhet të ndjehet i kërcënuar nga qeveria e vendit vet, siç filloi të krijohet situata në vend në këta muaj të fundit. Vetëm ligjit duhet të friksohemi. Ne nuk do të jemi as prokuror, as gjykatës, e as krijues të dosjeve. Ato që do të bëjmë është çlirimi dhe mbështetja e institucioneve që janë kompetente për të vendosur ligjshmërinë nga grupet e interesit që dëshirojnë të bëjnë zap ato institucione. Vetëm një drejtësi e lirë dhe pavarur është përgjigjja më e mirë ndaj parazisë. Të nderuar deputet, të nderuar qytetar, ka ardhur koha që njerë mirë të hiqet dorë nga politikat militantiste, përmes cilave politikanët ndahen në ata që shesin vendin dhe interesat e tij, dhe në ata që marrin të drejtën e Zotit për të udhëhequr si patriot. Kjo qasje përqarëse e unitetit shoqëror e kombëtar duhet të marrë fund. Qeveria që unë do të udhëheq dhe kjo shumicë parlamentare që do të përfaqësohet brenda kësaj qeverie, do të nxjisë, mbështesë dhe pri një procesi jo të lehtë, por domosdoshëm, pajtimi e kthimit besimit në mes të forcave politike. Me një qasje pajtuese, ne do të rindërtojmë konsenzusin shoqëror e politik për sfidat që na presin, siç janë poshtja e pandemisë, rimekëmbja ekonomike, forcimi i rendit dhe ligjit dhe dialogu për marrëveshjen me Serbinë. Por, po ashtu, nuk do të lejojmë askënd të godas rendin kushtetues dhe themelet e kësaj republike, e sidomos ata që me apetite institucionale shfaqen kurdo.
Ju garantoj se nuk do të lejojmë të minohet demokracia jonë me veprime parapolitike. Në fund, të nderuar deputet, lejoni të falenderoj edhe një herë ata që janë vijën e parë të përballjes me Covid, me këtë keqe të padukshme që ka goditur vendin. Po ashtu dëshiroj edhe një herë të kujtoj punëtorët e administratës shtetërore në të gjitha nivelet që mundësuan funksionimin e institucioneve në kohë pandemie, nxënësit dhe profesorët që gjetën rrugën e tyre për siguruar vazhdimsinë e mësimit, sipërmarrësit privat që nuk po heqin dorë nga puna duke gjetur format për mbijetuar, bujqit që si vjet janë angazhuar si asnjëherë më parë. Dua të kujtoj edhe familjet e prekura nga pandemia dhe të siguroj se me krejt fuqinë do ju dalim në ndihmë tani dhe menjëherë. Zoti e bekoft Republikën e Kosovës, Zoti e bekoft qytetarët e saj, Zoti e bekoft kombin tonë. Unë ju falenderoj për vëmendjen, nderuar kryesuesi i seancës, tani do të lexoj përbërjen e qeverisë. Abdullah Hoti, kryeministri i Republikës Kosovës, Besnik Tahiri, zëvendës kryeministër i parë, Driton Selmanaj, zëvendës kryeministër, Albolena Bale Halimi, zëvendës kryeministre, Goran Rakish, zëvendës kryeministër dhe ministër i pushtetit lokal, Hykmete Bajrami, ministër e financave, Besjan Mustafa, ministër i bujqësisë, pylltarisë dhe zhvillimit rural, Vlora Dumoshi, ministër i kulturës, rinisë dhe sporteve, Anton Çuni, ministër i mbrojtjes, Arban Abrashi, ministër i infrastrukturës, Agim Veliu, ministër i punëve të brendshme, Armend Zemaj, ministër i shëndetësisë, Selim Selimi, ministër i drejtësisë, Blerim Kuqi, ministër i ekonomisë dhe ambientit, Meliza Haradinaj Stubla, ministër i punëve të jashtme dhe diasporës, Ram Likaj, ministër i arsimit dhe shkencës, Skënder Reqica, ministër i punës dhe mëshirës sociale, Vesel Krasniqi, ministër i tregtisë dhe industrisë, Dalibor Jeftić, ministër për kthim dhe komunitete, dhe Enis Kervan, ministër i zhvillimit rajonal. Ju falenderoj shumë për vëmendjen. Faleminderit, zoti Hoti, tani pas ekspozes dhe parlamentit. Për të përta qytetarin. Zonja dhe zëtri deputet, të dytë, po, na mashtruat edhe ne si partner tuaj. Qeveria të cilën doni ta formoni ju, si rrjedhoj është edhe ilegale, edhe ilegjitime. Është ilegale sepse vije pas shkeljeve të një pasnjeshme të Kushtetutës së Kosovës, si që është dekreti jo kushtetues për mandatimin e humsit të zgjedhjeve për kryeministër, e deri te aktgjykimi i padrejtë dhe jo kushtetues i gjykatës kushtetuese. Dekreti që sajoj presidenti juaj është i pabazuar në kushtetut dhe si i tillë edhe i kundërshtueshëm nga ana jonë deri në gjykatën kushtetuese. Por për fat keq, në vend që nga ajo gjykatë të bëronte drejtësi, në mbrojtjet kushtetutës ajo prodhoi një aktgjykim të padrejtë, duke dhënë të drejtë shkelisit të kushtetutës. Gjykata kushtetuese, që ju doni ta shëntërëndin nga njëherë, është zgjedhur këtu, si që është zgjedhur edhe presidenti që ne e dërguam gjykatë. Pra, edhe antarët e asaj gjykate, por edhe presidentin i ka zgjedhur ky kuvend dhe po ashtu shumë prej jush si deputet. Kështu, për fat keq, antarët e gjykatës kushtetuese u kthyen në shërbim të partive të mazhorancës së kohës së zgjedhjes së tyre në kuvend. Prandaj, edhe aktgjykimi i kësaj gjykate është pasojë dhe rrjedhojë e raportit që ka krijuar kjo gjykatë me kapsit e saj. Vendimi i saj ishte i padrejtë dhe këtë ja themi kujdo në sy, edhe atyre. Padrejtësia është padrejtësi nga do që të vije dhe nga kushdo që buron ajo. Por ashtu si jo legale do të jetë edhe jo legjitime qeveria që doni ta formoni, sepse ajo nuk përfaqëson shumicën e votave të qytetarëve të Kosovës. Ajo që ju po tentoni ta votoni sot nuk është qeveria Hoti. Madje nuk është si thuhet as qeveria Thaqit 3, por më shumë se qeveria Thaqit 3 është qeveria Thaqit, që do të jetë e bërë, e përdorur dhe në fund e hedhur si një leckë
pasi që t'i ketë arritur qëllimet e tij. Kjo qeveri do t'i duhet atij vetëm sa për të shërbyer për legjitimimin e ndarjes Kosovës dhe që të përfitoj nga kjo qeveri edhe një mandat tjetër si president. Neve nuk është që na vije keq për veten tonë, por na vije keq sepse po tentohet të bëhet një qeveri vazale që shtetin do ta rikthejë sërish në duart e grupeve dhe individëve që i kanë kapur shumë mekanizma shtetëror e bashkë me to ju kanë kapur edhe shumicën për jush si parti politike. Neve nuk na vije keq për mocionin për rrëzimin e qeverisë, por na vije keq sepse ju nuk rrëzuat një qeveri, por rrëzuat për tokë shpresat e qytetarëve që kishin të disa për jush. Edhe vetë mocioni i mosbesimit nuk ndodhi as për tarifën nda Serbisë, e as për një farë ministri shkarkuar, por pikrisht mocioni i mosbesimit për qeverinë Kurti ishte i planifikuar dhe i realizuar që t'i hapi rrugë një marrëveshje që po pret diku e fshehur si draft në sirtarët e thaqit dhe të Vučićit. Nëse guxoni ta thoni të kundërtën, ju keni marrë guximin të tentoni t'i mashtroni sërish qytetarët tashme syqel të Kosovës. I dim shumë mirë qëllimet tuaja. Ju qëllimit i keni të cekta por të rrezikshme, thjeshta por të këqija. Ju doni të përfitoni nga një situatë e rëndë për Kosovën, që të grabisni pushtet pa fitore e pa zgjedhje. Ashtu siç përfituat nga pandemia për ta quar qeverinë në mocion mosbesimi. E keni perfeksionuar tashme zanatin e përfitimit nga situatat. Po, a nuk jeni disa prej jush ata që kur s'keni fituar zgjedhje, por gjithmonë keni përfituar nga fitoret e të tjerëve? E kam fjalën sidomos për disa partit vogla që tash kanë mbetur atje dikon fund sallës e që gjithmonë presin nga përplasjet e të mëdhejve për të përfituar një copë pushtet. Ju sot dukeni pak edhe të emocionuar nga një farë gëzimi zbehtë e ndrojtur, por në të vërtet brenda këtij emocioni është frika që keni ju nga drejtësia që për një moment mendoni që i shpejtuat asaj. Për pak më shumë se 100 ditë, juve qeveria e lëvizjes vetëndosje u zbuloi rrënjët dhe tentakulat që kishin mbështjellur shtetin dhe mekanizmat e tij. Prandaj, ju nuk kishit faj që kishit frikë nga drejtësia që ne i hapëm rrugë. Ju planifikuat që qeveria e vetëndosjes, ju planifikuat që qeveria e vetëndosjes të bashkëpunonte me ju. Ju nuk mund të ndjeheshit mirë kur qeveria Kurti filloi çmontimin e ekipeve të kapjes së administratës, diplomacisë dhe bordeve publike. Ju nuk mund të adoroni lëvizjen vetëndosje sepse ne mund t'u garantojmë opozitën, por jo edhe qetësinë e të qenurit në opozitë. Për 100 e më shumë ditë, qeveria Kurti nuk bashkëpunoi me asnjë komunal, as në veri, as në jug, në dëm të shtetit dhe të qytetarëve. Ju nuk mund të adoronit qeverinë e vetëvendosjes, sepse nuk mund të gjeni të bashkëpunimin ton për tendera, për falje e shitje të pasurive publike e për korrupsion. Por, para se gjithash, ju nuk mund të adoronit qeverinë Kurti, sepse ajo nuk bashkëpunoi me ju e as me dikë tjetër për pazare me Serbinë e për ndarjet Kosovës. Serbisë i vum reciprocitet të cilin ju po e kundërshtoni. Qeveria e lëvizjes vetëndosje ishte dhe do të jetë në të ardhmen qeveri e qytetarëve të vendit, qeveri që punon drejt e pa kompromise, me përkushtim në të mirën e qytetarëve e jo për përfitime të njerëzve të pushtetit. Kjo është arsyeja që shumë prej jush u bët bashkë sot kundër lëvizjes vetëvendosje. Por nuk e di, ndoshta edhe po gabohem, por kam një fije droje se jo të gjithë për jush po e dini se çfarë po bëni. Mundet se jo të gjithë për jush e keni qëllim atë çfarë mund ta bëni duke u bërë pavetëdijshëm pjesë e planeve sekrete të Vučićit të thaqit për ta krijuar një qeveri marionet në duart e tyre. Prandaj, keni edhe pak kohë që të mendoni, që të reflektoni dhe të pyesni veten tuaj se a duhet apo jo të jeni pjesë e kësaj ndërmarrje të përbashkët ilegale. Keni ku pyesni. Pyesni familjet tuaja. Pyesni miqtë tuaj të vërtet. Votuesit tuaj. Jam shumë i sigurt
për përgjigje që do të merrni. E ajo përgjigje është e vërteta. Ose le të pyesim bashkë qytetarët e vendit. Le të shkojmë në zgjedhje dhe ata do të na tregojnë se ku kemi vendin, ata do të na tregojnë se kush ka të drejtë. Prandaj kërkesa jonë për zgjedhje ka ardhur mbi të gjitha në respekt të sovranit, të cilit duhet ti shërbejmë të gjithë dhe të cilin duhet ta përfaqësojmë me besnikëri e dinitet. Le të shkojmë pranë zgjedhje. Ne duam zgjedhje të parakoshme, duke respektuar edhe vullnetin e qytetarëve që po shprehin me anë të peticionit, por edhe duke respektuar kushtetutën e vendit që e thotë një gjë të tillë. Nëse veç ju keni vendosur të vazhdoni kështu, me këtë ndërmarrje të përbashkët ilegale, atëherë bashkë do të shihemi në përballje tjera politike. Ne po kthehemi të qytetarët, ju rrini në mbrojtjen e thaqit. Këtu do të jemi në kuvend e në shesh, kudo që do të na kërkoj nevoja dhe kudo që do të na kërkojnë qytetarët. Ju falenderoj. Faleminderit. Tani fjalën e ka kryetari i grupit parlamentar të LDK, zoti Arben Gashi. Faleminderit i nderuar kryesues, nderuar kolegë deputet. Ne sot jemi mbledhur për të zgjedhur qeverinë e re, me në krye kandidatin ton, zotin Qeverisë Hoti. Pas një procesi të mundimshëm, politike kushtetues, por me bindje se po veprojmë drejt dhe në mënyrë racionale. Ndonse në dukje ky vendim, kjo qeveri, duket se vjen si rezultat e një situate polarizuese dhe të diskutuar e të diskutueshme. Nuk duket vendim popullor. Një pjesë e publikut dhe spektrit politik shikon me kundërshtim, po thuajse me urrejtje. Pjesa tjetër me shpresë dhe me besim. Në fakt, ne kishim një qeveri cilën e kishim ndërtuar me shpresë dhe me besim. Por si rezultati i gabimeve në qeverinë që po shkon, shpresa humb. Na mbeti vetëm qeveria, e cila po ashtu ra. Tani çështja është si mund të qeverisim me një qeveri e cila duhet të ndërtoj shpresën. Gjithsesi, ne si qytetar do të shpresojmë që qeveria do të qeverisë mirë. Por qeveria të mos shpresoj, por të punoj. Të punoj shumë që ta kthej shpresën dhe ta ndërtoj zhvillimin. Duke njohur kandidatin ton zotin Hoti, por dhe ministrat e LDK-s, them se këtyre nuk ju duhet shumë shpresa, duke ditur se cili do të bëj punën më të mirë në fushën e tij. Po ashtu, duke pritur se me të njëjtat kritere dhe nivele do të kemi edhe përfaqësuesit nga partitë tjera në këtë koalicion, siç është Nisma, Aleanca për Rëmërinë e Kosovës dhe partitë tjera që përfaqësojnë komunitetet jo shumicë në Kosovë. Por një gjë duhet ta ketë qartë kjo qeveri. Përgjegjësinë që e ka, jo vetëm në raport me krizën ekonomike, ku ne mendojmë se do të arrijë objektivat, ndoshta më lehtë se cila qeveri tjetër. Nuk do të ketë mundësi që të arsyetohet se ishte krizë dhe nuk mundëm qeverisni mirë. Pra, krizën nuk do të keni pretekst për dështim, sepse ne nuk do t'ja u pranojmë. Kjo qeveri duhet ketë parasysh dhe një element tjetër, mirë qeverisjen, që është kriteri esencial në cilin ne do të bazohemi dhe do t'ju monitorojmë si kuvend. Nuk do të pranojmë asnjë lloj arsyetimi. Pra arsyetime të asnjë lloji në rast se nuk do të kemi qeverisje suksesshme. Por gjithsesi, ne pajtohemi që të ndërtojmë disa kritere. Kritere të cilat kanë bëjnë me nepotizmin apo me punësimet partijake apo krajinore. Nuk do të merrem vendime pa konsultim me publikun, si dhe do të ketë qasje të plotë të publikut dhe të palëve të interesuar në procesin e tenderimit dhe vendimarrjes qeveritare. Arsyet pse disa e shohin me dyshim qeverinë
kanë bëjnë me dy çështje kryesore. Sa do të vazhdoj apo do të rrezikohet ndarja e Kosovës. Dhe elementi i dytë është a do të vazhdoj procesi i kapjes shtetit. Kjo është perceptimi i përgjithshëm publik. Marrëveshja me Serbinë, dialogu, njohja ndjersjell, kompetencat e asociacionit, këto janë çështje që duhet diskutohen këtë parlament. Qeveria ka kompetenca të negociojë marrëveshjen ndërshtetërore, por kjo qeveri, si dhe secila qeveri tjetër, duhet ta dinë se negocion në emën tonin, pra në emën të kuvendit, që do më thonë në emën të popullit Kosovës. Zoti Hoti negocioni në emën tonin, në emën të popullit Kosovës. Përfaqësuesit e popullit, dhe nëse vetë populli ka nevojë, duhet shprehet për këtë çështje. Pra me referendum apo forma tjera, nëse ne bashkarisht të shohim të arsyeshme. Neve na duhen negociator të fortë, por fillimisht na duhet një konsensus i brendshëm, mbi këtë çështje sidomos. Na duhet bashkëpunim edhe nëse vetëvendosja dhe PDK ju ka ardhur vështirë që ndërtojnë deri tash një bashkëpunim, tash nga pozicionet e opozitës besoj se do ta kenë më lehtë dhe do ta kenë derën e hapur edhe te kryeministri i Kosovës zoti Hoti, por edhe në grupin parlamentar për gjitha çështjet që ne bashkarisht do t'i shohim të arsyeshme. Dhe sërish po e theksoj, neve na duhet të jemi bashkë në politikën e jashtme, sepse kufijtë e Kosovës, territori i Kosovës, natyra e rregullimit shtetëror të Republikës Kosovës janë çështjet e popullit të Kosovës. E popullin e Kosovës e përfaqësojmë ne këtu, siç jemi bashkë dhe siç do duhet jemi edhe me pjesën e opozitës, e cila për momentin nuk është prezent, për të ruajtur interesat e Kosovës. Pra, duke u pajtuar konsensualisht për politikën e jashtme, ne do të heqim nga përdorimi që ja bëjmë kësaj çështje në politikën e brendshme. Në fushatas nuk janë gjëja më e mençur për të bërë. Politika e jashtme nuk duhet të shndrohet në garë televizive. Pra, ne e dimë se Kosova është një fakt. Pra, unë ftoj kryeministrin e ardhshëm dhe ftoj gjitha spektrin politik që të jemi bashkë në këtë çështje. Unë ju siguroj po ashtu se ne si shumicë parlamentare, si Lidhja Demokratike e Kosovës, bashkë me aleatët tonë, do të dëgjojmë me vëmendje vërejtjet tuaja. Do të përpiqemi të krijojmë hapësirën e nevojshme për përfshirje të ideve dhe të propozimeve tuaja, edhe në negociata, edhe në propozimet që dalin këtu në kuvend. Sa i përket kapjes së shtetit, problematikës dytë, percepcioni që është krijuar nga kapja është diçka që nuk mund të anashkalohet apo të relativizohet. Ky shtet konsiderohet, perceptohet si i kapur. Në të njëjtën mënyrë si perceptohen shumica e shteteve kudo, nga klasa politike. Kemi emëruar dhe kanë emëruar partitë politike, kush më shumë e kush më pak, militant e nepotizëm në poste të rëndësishme shtetërore qeveritare. U pa se as vetë vendosje nuk ishte imune ndaj këtij impulsit fituesit, që ta kapitalizoj fitoren e vetë, jo vetëm në aspektin ideor, por edhe në atë material, dhe ne mund të themi sot se bashkarisht mund të ndalim këtë praktikë keqe. Mund të ndalim këtë praktikë duke ndërtuar një normë të re politike dhe shoqërore. Unë them se kapja nuk duhet të jetë element që identifikon këtë qeverisje, dhe ne duhet të analim. Unë them se ne duhet të vazhdojmë të shkapim shtetin, pa punësime partijake familjare, ashtu si që kemi premtuar në fushatën tonë, dhe ashtu si që premtoj kandidati jonë për kryeministër sot. Dhe si fillim, unë i rekomandoj qeverisë që bordet e caktuara nga lëvizja vendosje të mos shkarkohen fillimisht, por të bëhet një performancë thukt dhe të vlerësohet puna e tyre. Jo të shkarkohen a priori pse u emëruan nga lëvizja vendosje, por të shihet baza e tyre juridike dhe ligjore dhe mbi këtë të veprohet. Sa i përket bashkëpunimit me opozitën,
Ne jemi të gatshëm të inicojmë dialog për të përgatitur procesin e përbashkët përfundimit bisedimeve me Serbinë dhe të futjes Kosovës në nivel tjetër politik bamjes në arenën ndërkombëtare dhe në nivelin e politik bamjes në brendshme. Qeverisë Hoti, si përfaqësuesi i shumicës parlamentare, i them me seriozitetin më të lartë të deklaratës se ne jemi mbikëqyrës si tuaj. Ne shumica bashkë me opozitën. Ju qeveria jeni aty për të realizuar objektivat e synuara të votuara nga ne. Dhe nëse dështoni, devijoni ose hezitoni, ta keni parasysh se sezona e shkarkimeve nuk ka përfunduar. Ky kuvend ju shkarkon. Faleminderit. Regjia 1 minutë, ju lutem. 1 minutë vetëm. Sepse ky kuvend ju zgjedh, pra populli i Kosovës. Si përfundim, unë besoj se Abdullah Hoti e ka dijen dhe pasionin për ta kryer këtë punë, por i duhet përkrahja jonë. Prandaj ju ftoj deputet të nderuar, të votojmë këtë qeveri, me besim të plot parlamentar, por edhe me mbikëqyrje të theksuar si asnjëherë më parë. Edhe herë ju ftoj ta votoni këtë qeveri. Faleminderit. Faleminderit. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, fjalën e ka zoti Kadri Veseli. Të nderuar deputet, të dashur qytetar. Nuk e di se a ka ngjarje më rëndësi për një vend se sa votimi i qeverisë së saj. Kjo është në fakt vetë situata kur askujt si ban përshtypje, cilën e ka sjellur lëvizja vetëvendosje dhe lidhja demokratike e Kosovës, vendin tonë. Shumë nga ju të dashur qytetar, sot mund të bëni një pyetje. Pse jemi këtu tani? Dhe si u bë, pas gjithë atyre premtimeve që i shkrepen me aq zhurmë, pas 6 tetorit të shembet gjithçka në më pak se 50 ditë. Atë që e quajtën shpresë e kthyen në një mashtrim të madh dhe të papar. Të dashur qytetar, kjo është një kohë kur në vendin tonë mashtrimi dhe urrejtja janë instaluar si standard në politikë, që manipulimi është bërë mjet i prekshëm përfitimi, ndërsa tyftërsia normë veprimi. Të korruptuarit flasin për ndershmëri e dhunuesit për ligj. Urtësia merret për ligësi e agresiviteti për virtyt. Flasin për varfëri, por të varfër nuk janë. Flasin për papunësi, por të papun nuk janë. Flasin për oligark, por me oligark mis janë. Ata që munguan në historinë tonë të re, flasin edhe për një çlirim të ri. Mohojnë gjithçka dhe akuzojnë secilin. Sipas tyre, 20 vjet liri janë vite të zeza të Kosovës. Por nuk dim cilat janë vitet e bardha në Kosovë që ata po i marrin si referencë. Çdo gjë vën në dyshim historinë, të tashmen dhe të ardhmen, përcaktimin për shtetin, gjitha vlerat dhe çdo të arritur. Vën në pikpyetje edhe partneritetet tradicionale ndërkombëtare dhe flasin për një utopi bolshevike e cila e ka tronditur Evropën për 45 vjet. Të dashur qytetar, pas 20 vjet lirie, këto dilema, kjo urrejtje dhe ky mohim, brenda dhe jashtë, janë rrezik nacional. Ato nuk e rrezikojnë vetëm pushtetin e dikujt, fatin politik të individëve ose partive, por rrezikojnë qëndësisht ekzistencën tonë si shtet,
sovranitetin, territorin, vetë fatin njerëzor të njerëzve tanë, jetësor të njerëzve tanë të Kosovës, të rinë dhe patriot. E kanë kthyer Kosovën në arenë të tyre mashtrimi. Por, Kosova shtet nuk është dhe nuk ka qenë asnjëherë vatër e rrezikimit të Evropës. As për krim, as për korrupsion dhe as për terrorizëm. Kosova shtet është sinonim i paqes, stabilitetit dhe tolerancës. Kosova për 20 vjetë nuk e arriti Evropën e zhvilluar as si standard jetese, as si zhvillim, por nuk mbetëm as pak mbrapa Ballkanit ku jemi. Jemi shteti i fundit i liruar në Evropë, por ende mbetemi shteti më i izoluar në Evropë. Të gjithë dua më mirë dhe më shumë për vendin, por e mira nuk vjen prej fjalëve dhe punëve të këqija. Aq më pak me politika qeverisëse si këta 3 muajt e fundit që premtuan shpresë e parajs, por sollën dëshpërim e varfëri për qytetarët. Në kohën më të rëndë të pandemisë dhe pasigurisë ekonomike, kur ishte i domosdoshëm bashkëpunimi, kryeministri i doli punë me të gjithë dhe i shpërfilli të gjithë. Nuk pranoj për e shërbimeve publik. Albin Kurti po ik prej vetës, jo prej të tjerëve, por e ka dëmtuar rënd Kosovën. Këtë qytetarët do ta përjetojnë në shtëpitë e tyre shumë shpejt. Dilemat që ka hapur brenda, me nxitjen e urrejtjes dhe dëshirën për revansh, janë minore përballë dilemave që ka hapur me garantuesit e ekzistencës sonë fizike dhe shtetërore me mes tradicional të Kosovës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është një dëm i pa llogaritshëm politik, që është bërë vendit nga ideologjia anti-amerikane e kryeministrit. Ashtu si dhe nga sjellja e tij qyqare përballë Serbisë. Në këto 100 ditë, Kosova u qeveris nga një mendësi e paranojave, që shpik armiq në shtëpitë vetë, që shpik armiq në shtëpitë e mezhve më të mirë të Kosovës. Ideja e përfitimit me çdo kusht, çdo herë sjell humbjen pa kusht. Kjo edhe po i ndodh sot Albin Kurtit. Kjo do t'i ndodh edhe Abdullah Hotit, i cili është kopje jo origjinale e këtij mashtrimi. Do t'a bëj edhe më të rëndë situatën në këtë vend. Lidhja demokratike e Kosovës, kur nuk ka qenë në pushtet, gjithmonë ka ndihmuar rënimin. Ndërsa kur është në pushtet, kur nuk merr përgjegjësitë që i takojnë. Pastaj, këto koalicionet, qoftë ky aktual, qoftë ai paraprak, kur dëgjon pyrjet me styre dhe bashkimet me pas, nuk mund të mos pyesësh. A ka mbetur pak nder e moral të këta njerëz? Të dashur qytetarë, ky soi nuk ju ndihmon as juve dhe as Kosovës. Përkundrazi, kam jo rreziku juve dhe Kosovën. Kosova ka nevojë të rikthehet agjendës së rimekëmbjes nacionale. Votimi që do të ndodhë sot është vazhdimsi e mashtrimit. Partia Demokratike e Kosovës nuk do ta votoj këtë qeveri. Nuk jemi me vetëvendosjen, as nuk jemi me lidhjen demokratike të Kosovës. Nuk ka dhe nuk do të ketë kur pazare me mua dhe me PDK-n për pushtet. E një lojën politike dhe i daloj mirë strategjit e përfitimit abuzus në politikë. Por nuk i pranoj, sikurse të ma japin tër pushtetin e mundshëm, sepse është mashtrim. Unë e kam nisur një rrugë dhe e kam një qëllim të cilin do të qoj deri në fund. Unë besoj në këtë vend, besoj në njerëzit e mirë dhe të zot të këtij vendi për të bërë ndryshime të mëdha. Kriminalve, të korrupturve dhe mashtruzve do t'ju vi fundi. Ndërsa rendit, ligjit, të drejtit
dhe punëtorit do t'i vi qasti. Kjo është e domosdoshme, kjo është e pashmangshme dhe këtë nuk mund të ndalë askush. Faleminderit. Radha është e grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Zonja Teuta Haxhiu në emër të grupit. Faleminderit nën kryetar i Kuvendit të Republikës Kosovës. Nderuar kolegë dhe ju kolege deputete, nderuar qytetarë të vendit tim. Sot jemi mbledhur për të realizuar vullnetin e popullit përmes të zgjedhurve të tij dhe për të zbatuar Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Si pasojë mungesës së një politike demokratike dhe një partneriteti absolutisht jo serioz, në raport me detyrat dhe përgjegjësitë themelore të shtetit, nevojën emergjente për ngritjen ekonomike të vendit në njëra anë dhe sidomos si rezultati mungesës së një strategjie dhe një vizionit qartë për shtetin në raport me politikën e jashtme dhe ruajtjen e partneritetit strategjik me aleatët e Republikës sonë, e në thekst veçantë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në anën tjetër, pozicioni i Kosovës është dëmtuar dhe sot jemi ne të zgjedhurit e popullit, këtu ku buron legitimiteti demokratik dhe që obligohemi që ta kthejmë vendin në binar. Pra, pas gjithë këtyre zhvillimeve, që quan ngritjen dhe votimin e suksesshëm të mocionit të votbesimit, zhvillimet e cilat për me keq u provokuan nga kreu i qeverisë, Zoti Kurti, pikërisht në ditët tepër të rënda, jo vetëm për vendin tonë, gjatë kohës së pandemisë COVID-19. Ne si Aleancë vepruan natyrshëm konform përgjegjësisë që kemi. Edhe pse shumë herë e kemi thënë, e unë po përsëris se dëshira jonë ishte që qeveria Kurtit jetonte më gjatë, në mënyrë që qytetarët apo populli, si që po pretendojnë ta përvetësojnë, ta shohë fytyrën e vërtet kësaj qeverie në largim. Sot, do të ndalem vetëm për qëndrimin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, në raport me qeverinë e re, pra Qeverisë Hoti, veç mas në planin ekonomik. Natyrisht që qeveria e re po formohet pas vullnetit të shprehur të 2/3 të përfaqësuesve të qytetarëve të Republikës sonë në kuvendin e saj, edhe si obligim kushtetues për themelimin e institucioneve funksionale dhe demokratike. Pra, të vëdijshëm se vendi ynë ka nevojë për një qeveri të mandatuar nga Kuvendi i Republikës së Kosovës, pas vendimit 1-0 në Këshillin Drejtues të AK-s, kemi vendosur që të jemi pjesë e kësaj qeverie me besimin e madh se gjërat do të lëvizin pozitivisht, në një kohë shumë delikate, në shumë dimensione, e sidomos në orientimin e ri bazik për ngritjen e kapaciteteve për një zhvillim të domosdoshëm ekonomik. Kjo do të thotë se ne po i marrim edhe përgjegjësitë tona si partner koalicioni, duke bërë kujdes të veçantë që fillimisht t'i respektojmë pasojat nga pandemia, siç ka thënë disa herë edhe vetë kryetari ish kryeministri Haradinaj, në mënyrë që bashkarisht t'i përballojmë me lehtë këto pasoja, sidomos në planin e rimëkëmbjes ekonomike dhe forcimin e shtetit ligjor. Ndërsa kujdes të shtuar do të bëjmë edhe në shumë tema të tjera, për cilat jemi dakorduar me partnerët tanë të koalicionit në kuadër të planit qeverisës. Siç është tema e bisedime me Serbinë, e që ne kemi thënë dhe vazhdimisht besojmë dhe jemi shumë sigurt që përmbyllja e kësaj marrëveshje
është me vetmin kusht njohjen reciproke në mes dy shteteve në kufijt ekzistues. Pastaj ndalimin për destabilizim apo defunksionalizim të tipit të Dodik Republikës apo edhe pushtetin e ndërmjetëm që synohet përmes asociacionit të komuna me shumicë serbe. Pra, këtu qëndrimi ynë, por edhe i partnerit tanë, LDK-s dhe subjekteve tjera, është shumë i qartë. Qëndrim të përbashkët kemi sidomos në luftimin e korrupsionit dhe forcimin e vazhdueshëm të marrëdhënieve strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shtetet e Bashkimit Evropian. Po ashtu, prioritet i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës mbetet korrigjimi i marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi, përkatësisht për mbylljen e obligimeve të marrura shtetërore. Sidoqoftë, tash për tash, për Aleancën prioritet parsor paraqet menaxhimi i gjendjes post-pandemike ku para se gjithash është parapar. Pakoja ekonomike sociale për bizneset në funksion të zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik bazuar në ekonominë e tregut lirë. Subvencionimi i bizneseve të vogla dhe të mesme, ndihmesa për prodhuesit dhe korporatat në mënyrë të posaçme, ndihmesa për fuqinë punëtore në sektorin privat. Mbrojtja dhe promovimi i investimeve të huaja. Në planin e sigurisë është domosdoshme rritja e buxhetit për sektorin e sundimit të ligjit dhe sigurisë. Në radhë parë për Forcën e Sigurisë së Kosovës, Policinë e Kosovës, Agjencionin e Inteligjencës, Prokurinë e Shtetit, Sistemin gjyqësor, zjarrfiksit, inspektoriatet e të tjerë. Ndërsa në planin e buxhetit, Aleanca do të jep kontributin e saj maksimal në rishikqimin e buxhetit të Republikës së Kosovës, sidomos në korrigjimin e gabimeve dhe diskriminimeve serioze që janë bërë në ndarjen selektive buxhetore nëpër komuna. Përfshirë këtu edhe kodin e investimeve kapitale si që janë autostrada Ano Moravës dhe ajo e Dugagjinit. Pra, Aleanca do të jetë shumë e kujdesshme në ruajtjen e partneritetit qeverisës, sepse vërtet është koha e fundit që me përgjegjësitë më të larta profesionale, njerëzore e kombëtare, gjithë potencialet tona t'i vendosim në këtë funksion. Ky është shërbimi themelor që qytetarët presin me drejtë nga institucionet. Ky është shërbimi themelor dhe sjellja jonë me parimet më thelbësore që duhet t'i ketë secili përgjegjësinë e vet. Dhe që duhet ta vendosim në dispozicion e që me përkushtim t'i mirë menaxhojmë idetë kreative dhe projekte zhvillimore, të cilat janë funksion të përmirësimit të jetës së qytetarëve. Pa retorik, por se me vendosshmëri dhe llogaridhënie hap për hap e cent për cent. Me këto synime dhe për këtë besim, ne po bëhemi pjesë e qeverisë së re, pra e Qeverisë Hoti, me zotimin se do të jemi mbikëqyrësit më të rrept të punës së kabinetit qeveritar në çdo moment. Sepse, sinqerisht, edhe ashtu jemi shumë vonë. Kosova ka humbur të jetë ndryshe. Kosova duhet jetë e të bëhet më e mirë, sepse këtë meriton populli i saj. Këtë kemi detyrë të përjetshme nga e kaluara jonë e dhimbshme, këtë kemi obligim para qytetarëve, sidomos ndaj rinisë më të mirë që ka njerëzimi, që është rinia jonë. Unë mendoj se qeveria e re, testin e parë do ta ketë pikërisht në sjelljen e saj në këtë raport, pra me rinin, të cilës duhet i mundsoj me çdo kusht në radhë parë përparësinë punësim, avancim sigurt përmes projekteve të studiuara mirë dhe krijim të kushte për ndërtimin e një jete të re në vendin tonë. Pra, ne si Aleancë jemi të përkushtuar që misioni qeverisë së re, sidomos në planin ekonomik
duhet ta ketë prioritet mbi prioritete nevojën urgjente të largimit të trurit ton të rinj nga Kosova, pra ndaljes së largimit të ikjes pra të trurit ton pra nga Kosova, investimet pra në këtë kapital. Për sot edhe për nesër, si dhe planifikimin e një strategjie funksionale për kthimin e këtij truri të shpërndar kudo në përbot. Kjo më së paku do t'jetë dëshirë. Kjo do t'jetë detyrë e pakapërcyeshme e Qeverisë Hoti, por mbi të gjitha është edhe detyra jonë që kryeministrin e ri ta ndihmojmë me të gjitha kapacitetet që i kemi. Unë në fund uroj që besimi ndërsjellë që ndërtuam shumë herët, presidenti historik Dr. Ibrahim Rugova dhe kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, si ish kryeministër zoti Haradinaj, të përkthehet në shpresë dhe zhvillim për Kosovën, për qytetarët e saj pa dallim. Faleminderit. Faleminderit. Në emër të grupit parlamentar të listës serbe, fjalën e ka deputeti Igor Simic. Presim pak, me që janë prapa. Po. Poštovani, obraćam se u ime Srpske liste. U skladu sa interesima građana i na osnovu koalicionog sporazuma, poslanici Srpske liste će podržati formiranje ove vlade, jer će u njoj imati i svoje članove. Hvala. Faleminderit. Grupi parlamentari i Nismës, deputeti Endrit Shala. Do t'jetë përfaqësuesi fundit i grupeve parlamentare. Thonë kolegët cilët janë të interesuar të marrin fjalën do të kërkojnë tani, që të kemi listën. I nderuar kryesues, të nderuar kolegë deputet, qytetarë të Republikës Kosovës. Grupi parlamentar Nisma AKR e përkrajmë dhe do ta votojmë për zgjedhjes së qeverisë së re. Do t'jemi për kandidatit për kryeministër zotit Abdullah Hoti dhe për bërjes së re të qeverisë të propozuar nga i nominuari për kryeministër zoti Hoti. Si grup parlamentar Nisma AKR, jemi të bindur, por edhe njëkohësisht do të angazhohemi maksimalisht që parimet dhe programi qeverisës i miratuar nga partnerët e koalicionit LDK-AK Nisma të zbatohet në përpikmëri nga kabineti i ri qeveritar. Sidomos, dhe do të kemi fokus të veçantë në zbatimin e objektivave themelore të kësaj qeverie, që janë betejë për ta mbushur pandeminë COVID-19, përmbyllja e dialogut me Serbinë, e kjo që duhet të nënkuptojmë me njohje reciproke, rimekëmbja e ekonomisë pas pandemisë, forcimi i shtetit ligjor përmes luftës kundër krimit dhe korrupsionit dhe forcimi i partneritetit me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, partneritet ky i cili është dëmtuar jashtëzakonisht shumë nga qeveria. Unë para 2 dite kam deklaruar që nuk do ta votoj qeverinë Hoti për arsye të monopolizimit të partisë Nisma për Kosovën nga 2 persona. Por mbrëm me vizitën që kam pasur në familjen time të presidentit dhe ish kryeministit të Haradinaj, kam ndruar mendjen dhe vota ime do të jetë për këta 2 persona, pro qeverisë Hoti. Faleminderit. Faleminderit shumë. Kolegë të tjerë të paraqitur nuk ka. Unë pyes kandidatin e nominuar për kryeministër nëse dëshiron fjalën ndonjëherë. Jo. Atëherë do të vazhdojmë sipas procedurës. Ju lutem që së pari të bëjnë një sqarim procedural dhe shërbimin që të konstatoj prezencën. Pra, sqarimi është ky. Në bazë të nenit 96 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës që ka të bëjë me ministritë dhe përfaqësimin e komuniteteve.
Zgjedhja këtyre ministrave dhe zëvendës ministrave, pra është fjala për përfaqësues të komuniteteve, do të vendoset pas konsultimit me partitë, me koalicionet ose grupet që përfaqësojnë komunitetet që nuk janë shumicë në Kosovë. Nëse caktohen kandidat jashtë deputetëve të Kuvendit të Kosovës, për këta ministra e zëvendës ministra kërkohet miratimi formal i shumicës së deputetëve të Kuvendit, të cilët u përkasin partive, koalicioneve, nismave qytetare dhe kandidatëve të pavarur, të cilët janë deklaruar se përfaqësojnë komunitetin në fjalë. Pra, para se të procedojmë me votimin e kabinetit të plotë qeveritar, për ministrën e propozuar nga radhët e komunitetit serb, nëse nuk është deputet, kërkohet miratimi formal i shumicës së deputetëve të komunitetit serb. Për ministrin e propozuar nga radhët e komuniteteve tjera, jo shumicë, nëse nuk është deputet, kërkohet miratimi formal i shumicës së deputetëve të komuniteteve tjera, jo shumicë. Pra, nevojitën se paku 6 vota për të deputetëve nga komuniteti serb, dhe së paku 6 vota për nga radhët e deputetëve të komuniteteve tjera jo shumicë. Atëherë së pari ftoj edhe njëherë përfaqësuesin e grupit parlamentar të listës serbe që t'japë emrin. Zoti Igor Simić. Gjitha votat janë për, pra asnjë kundër, asnjë abstenim, propozimet e tyre miratohen. Do të kalojmë te propozimi i komuniteteve tjera jo shumicë. Kush do të bëj propozimin? Zoti Albert Kinolli, urdhëroni. Pra do të ndjekim të njëjtën procedurë, por kësaj radhe do të votojnë vetëm përfaqësuesit e komuniteteve tjera jo shumicë, pa përfaqësuesit e komunitetit serb. Urdhëroni. Faleminderit, nderuar kryesues. Përfaqësues për kabinetin qeveritar si ministër nga komunitetet tjera është zotëri Janis Karavan. Faleminderit, do të votojmë për kandidaturën e zotit Enis Karavan. Pra, do të ndjekim të njëjtën procedurë. Kush abstenon?
ndërtu relacionet e dëmtuara me partnerët strategjik. Unë besoj që do të jemi llogaridhënës para këtij kuvendi strategjik. Unë besoj që do të jemi llogaridhënës para këtij kuvendi strategjik. Unë besoj që do të jemi llogaridhënës para këtij kuvendi strategjik. Unë besoj që do të jemi llogaridhënës para këtij kuvendi.